Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Kura e mrekullisë, jap se duhet të konsumoni sa më shumë fara lule dielli. Hipertensioni mund të shkaktojë sëmundje të zemrës dhe të veshkave, goditje në tru dhe probleme të tjera të rënda shëndetësore. Me miliona njerëz në botë vuajnë nga presioni i lartë i gjakut dhe 1% e mirë nuk e kuptojnë sepse nuk ka simptoma. Mosha juaj, historia familjare, gjinia dhe raca mund t'ju vënë në rrezik, por edhe dieta juaj. Mjekët ju sugjerojnë që të ndiqni një dietë të pasur me kalium, magnez dhe fiber, kështu mollët, kajsit, bananet, pjeshkat janë fruta që rekomandojnë ekspertët. Acidet yndyrore, omega 3, po ashtu janë yndyra super të shëndetshme që trupi juaj duhet të funksionojë siç duhet. Omega 3 mund të ulë presionin e gjakut, zvogëlon inflamacionin dhe ulë trigliceridet. Ato gjithashtu përmbajnë vitamin D, e cila ulë presionin e gjakut. Ndaj konsumoni sa më shumë salmon, troft dhe ton. Shijoni po ashtu me kujdes farërat e pakripurat të lule diellit, kungullit dhe farërat e tjera. Ato janë plot me minerale, me aftësi për të ulur presionin e gjakut. Siguroni që nuk janë të kripura, bajame, arra, lethi. Gjithashtu janë shumë të shëndetshme. Kini kujdes vetëm dozën, mos e tejkaloni normën ditore, sepse dhe ato kanë kalori. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.